Temperaturat e larta ka rritur në djeshën numrin e pacientve me sëmundje kronike si dhe problemet me aparatin tretës që lidhen kryesisht me hilmimet e ushimeve. Qëndra Komtare Urgenca Vë Mjekësore raporton se për muajnë e lën pas, 13.862 persona kanë telefonuar urgenca dhe kanë kërkuar në dimën e mjekve. Në varsi të siptomave, mjekët mund të japin dimën mjekësore dhe në banes. Emergentat mjekësore raportojnë për 1.500 raste kur mjekimet janë dhe në shtëpi, ndërsa 927 persona janë dërguar në spitalet universitare në Tiran. Rastet më të shpeshta janë ato të shënuara kodi i verdh, 1100 raste. Nuk të sked shënohen personat që kanë probleme të ndryshme shëndetësore, por që nuk janë në rrezik për jetën, ndërsa 309 raste i përkasin personave që kanë rrezik të lartë për jetën. Janë kryesisht ndërhyrje urgjente që vijnë nga patologji të rënda, si në rastet e atakut kardiak. Qendra Kombëtare Urgjencave Mjekësore në këtë ditë është angazhuar të trajnojë stafin por edhe qytetar në zonat brigjeditare, të cilat kanë edhe numri më të lartë të pushuesve, me qëllim informimin e tyre se si mund të jepet ndihma e parë.